E trit Berisha humbet pjesën e mbetur të vitit, tek sa dëmtimi që pësoj në gjurin e ti të djath, ka nevoj për ndërhyrje kirurgikale. Kështu gardiani përfajsuse së kuqezi të ti drejtojt salës operacionit këtë të mërkur, ndërsa periuda e rjaftësimit kërkon të pak të në trejavë. Qka do të thotë se portjeri Atalantës do të jeti disponueshëm për trajnerin nga sperinje në fillim të vitit 2017. Lajimin për gjendjen e titularit të portës Bergamaske ka publikuar vetë klubi Lombardë. Teksa mësohet se Berisha do të operohet në një nga klinikat më të specializuara për të tilla ndërhyrje, siç është Villa Stuart në Rom, dhe nga një kirurg i njohur si doktor Pier Paolo Mariani. E trit Berisha është aktivizuar tetë ndeshje radhazi si titullar me Atalantën, ku ka pasur vetëm 3 gola, çka e shndruan portierin e Shqipërisë në një shqipëris nga pikat kyçe të formacionit të Gasperinit, i cili me Atalantën e tij po shkëlqen në Serie A.